Në fakt votat këtu janë vjedhur, janë kopësitur, janë krapitur nga gjitha partitë politike, sidomos janë nga partia që është pushtet, duke parë shumë mirë si na kanë përzën veshkuesit tan nga komisionet qendrore të zgjedhjeve ose nga ku aty ku votoshin njerëzit. Në momentin kur u mbyllën kutit, veshkuesit tan që ishin prezent në KQV-n, ato i nxorën jashtë duke bërë pazaret e tyre mes dy partive. Kjo është për ta atë keq fakt, thonë, sepse kemi një shtet, kemi një demokraci që pretendojmë për drejtësi, por fakt kesh akoma nuk ka ardhur. Kemi fakti sepse kemi tre veshkuesit tanë që kanë gjenë më forcë nga KQV-ja, tu tek spitali, po ashtu në Boçev edhe në një fshat tjetër që kanë gjenë me zot komisionert e zgjedhjeve. Të dy partive fakt, thjesht kanë gjerë vëzhguesit tan, asnjë ndonjë vëzhgues tjetër. Në fakt denoncimet e kemi bërë dhe vazhdojmë të bëjmë denoncimet her pas hershme, ato do dalin para ligjit, do dalin siç përfshin ligjit, do merret instanca të tjera ligjore me këtë çështje. Patjetër që kemi video dhe kemi ndërcur shpesh herë, kemi bërë dhe kemi hedhur nga faqja jonë zyrtare. Kështu që jemi në rrugë të ligjet që ndjekim për haba të vazhdueshme të tij. Neve kemi parë këtu ditë të fundit makina shumë të shtrenjta, njerëz të panjohur në qafën e Dibrës, njerëz kogjat fuqishëm që kanë lvizur fshat me fshat, der me der, duke bler votën, duke bërë presion njerëzve të nderit, njerëzve që kanë punuar tërë jetën, njerëzve që kanë vazhdojnë të kërkojnë drejtën e tyre, por fatkeqësisht ato ja donë mban me presionin nga më ndryshme të partive ose të pushtetarëve ose oligarkëve. Ne kemi pasur forcën e nderit, forcën e drejtë, siç kemi vazhduar dhe do vazhdojmë gjithmonë. Pavarësisht se ishte një numër goxha i vogël votash për neve, por në fakt është një numër, për neve është një forcë, është një guxim, është një përpjekje që do vazhdoj vit me vit më pas.